Po ndaj me ty, dy lajmet fundit që vinë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, koalicioni Bashk Fitojmë do të ketë numrin 1 në fletën e votimit dhe interesant është fakti Saliani që numrin 9 i takon Partisë Demokratike që drejtohet nga zoti Ali Bejaj, 9 si në 2021 në gur i mirë apo i keq. Shkër, nuk besoj fare të këto çështjet e numrave, besoj tek puna dhe tek aktiviteti, shof që Partia Demokratike zyrtare është thuajse inexistente dhe ja la bosh fushën, qoftë po themi kryeministrit apo qoftë edhe zotit Berisha, kështu që në këto kushte është një dorëzim pa kushte i cili nuk vlen as të komentohet. Këto çështje të numrave nuk më thon në një gjë, kështu që si është supersticioz, kjo është ideja. Politike. Jo, nuk jam edhe nuk është se kanë një besoj në një interes të madh. Interesi është që qytetarët të informohen për atë që duan të zgjedhin edhe partitë politike bëjnë gjithë, po themi, elementët e marketimit të domosdoshëm që qytetarët mos ngatrohen edhe të votojnë. Ajo që dihet është që Partia Demokratike e Shqipërisë për fat të keq edhe me dhimbje e them që në këto zgjedhje është e dorëzuar për shkak të uzurpimit edhe të keq menaxhimit edhe të interesave personale që e kanë kapur fytyt drejtues caktuar.